Rridhje gazi në platformën e naftës Elgin në detin e Veriut. Personeli prej 238 personash i platformës është evakuar për shkak të rrezikut të një shpërthimi. Anije dhe avionët urdhëruan të qëndrojnë disa kilometra larg platformës. Kompania Energjisë Total që menaxhon platformën tha se do të duhen të paktën 6 muaj për të ndalur rrjedhjen e gazit. Platforma ndodhet 240 kilometra larg qytetit skocez Aberdeen. Sipas ekspertëve, njëra nga pistat për bllokimin e rrjedhjes së gazit mund të jetë ndërtimi një pusi emergjence, një ndërhyrje që mund të kërkojë kohë. Incidenti në brigjet skoceze ka detyruar edhe kompaninë Shell të evakuojë personelin. Total njoftoi se incidenti do të shkaktojë dëme të kufizuara në ambient, por një grup ambientalistësh norvegjez e përgjënjeshtroi këto duke thënë se situata është jashtë kontrollit. Në platformë punohej me kapacitet të plot, aty nxirreshin 280.000 fuçi nafte në ditë dhe 175.000 fuçi me gaz. Kompania Total sqaroi se problemet kanë ardhur nga një pus dhe mënyra e vetme për të ndalur rrjedhjen e gazit është përdorimi i një tjetër pusi. Ndonse nuk u plagos asnjë punonjës, kompania tha se sasia e gazit që dilte nga pusi kërcënoi ta bënte ajrin helmues dhe të shkaktonte një shpërthim në një zonë të madhe rreth platformës, si dhe të paraqeste rrezik për ndotjen e ambientit. Incidenti riktheu frikën e ngjarjes së ndodhur në gjirin e Meksikës në vitin 2010, kur nga një shpërthim në platformën Deepwater Horizon gjetën vdekjen 11 persona dhe u derdhën në det 4.9 milion fuçi me naftë.